Në 10 vjetorin e vdekjes së Ibrahim Rugovës, bashkëpunëtorët e tij të dikurshëm flasin me emocione derisa ndajnë kujtime për veprimtarinë e përbashkët dhe momentet e veçanta me presidentin e parë. Njeriu që i qëndroi afër për më tepër se një dekadë në ditën kur po kujtohej ish presidenti Rugova, tha se në mungesë të shoqërimit të tij, ai ka një kujtim që e mban me vete kudo që shkon. Unë për shembull këtë shall e mbaj prej ditës kur ai ka ndruar jetë dhe kam si simbol të mbajtëm për ti, kom shala dhe ti, kujtim që i ku marë, dhe është një moment që unë e ruj, për herë të parë, po e shkoqes edhe po e shprej tash, në kujtimin e jetës ti, në gjdo herë, dhe me thonë, në situata solemne e qes shalin, jo se aji si që ka bajtë, në kohën sa kem qenë të kupuar, por e mbaj vetëm kështu. Ish deputetja e Parlamentit të Kosovës, Sani Aliu, thotë se ishte nderuar që të bashkëveproj me kryetarin e partë të LDK-s. Unë ndihem krenar që kam pas nderin të jem për 16 vite antare kryesisë të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe bashkëpunëtore drejt për drejt e veprimtarisë së tij, që bashkëkarisht si Lidhje Demokratike bashkë me popullin kemi bërë një rezistencë 10 vjeçare të kurorzuar me lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Por 10 vjet pas vdekjes së Ibrahim Rugovës, bashkëpunëtori i tij, një herit edhe deputet në Kuvendin e Kosovës Adem Salihaj, tha se Kosova dhe LDK-ja ende ka nevojë për filozofinë e ish presidentit. Zhvillimet në Kosovë nuk shkuan plotësisht në drejtimin që kishte dëshiruar ai. Patëm zhvillime mjaft negative, megjithatë unë shpresoj se një shtet i ri siç ishte Kosova, të cilin presidenti Rugova nuk e la të konsoliduar për shkak se ai shkoi në amshim, do të mund një ditë të jetë ai shtet të cilin presidenti Rugova e ëndroi, të cilin presidenti Rugova e projektoi në vizionin dhe në projektin e tij të pavarësisë Kosovës dhe ne gradualisht të shkojmë në drejtim. Adnan Merovci për një kohë të gjatë ishte adjutant personali presidentit Rugova, të cilit kishin kaluar në përkohrat më të vështira së bashku, ndërsa Adem Salihaj dhe Sani Aliu ishin bashkëpartiakët më të afërt të tij nga rajoni i Ferizajt.